Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini lajmet e mesditës këtu në televizionin Klan. Do të jemi me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore, por fillimisht do të flasim për policinë e Shkodrës, e cila ka arritur të zbardhë ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e djeshme në fshatin Rranc të njësisë Bushat në bashkinë e Vau të Dejës. Në kërkim janë shpallur dy vëllezër dhe një bashkëpunëtor i tyre, të dyshuar se kanë hapur zjarr me breshëri kalashnikovi ndaj një makine Audi të blinduar. Dyshohet se përveç vëllezërve që udhëtonin me një motor, është qelluar edhe nga një automjet tip BMW i cili është sekuestruar nga policia. Dyshohet se mes dy grupeve ka pasur shkëmbim zjarri, por fatmirësisht nuk pati të lënduar. Policia ka ushtruar kontrole në disa banesa dhe vion punën për vënien në pranga të autorëve të dyshuar. Kompania Maersk, që ka kryer transportin e 800 ton me mbetje nga Shqipëria në Tajland dhe që dyshohet se janë toksike, rrezikon që të akuzohet për trafikim të palishëm të tyre. Shoqatat mjedisori kërkojnë që të bëjnë testet për të kuptuar se me çfarë lloje mbetjesh kemi të bëjmë përpara sa ato të mbërrinë në Shqipëri. Kompania ndërkombëtare Maersk rrezikon të akuzohet për trafik të palishëm të mbetjeve toksike në lidhje me transportin e mbi 800 ton mbetjesh nga porti Durrësit në Tajland. Transporti i kryer prej saj mund të konsiderohet shkelje e ligjit bazuar në Konventën e Bazelit të Kombeve të Bashkuara, në të cilën thuhet se transporti i mbetjeve të rrezikshme pa miratimin e vendit eksportues, në këtë rast Shqipërisë, vendeve të tranzitit apo vendit importues, është trafik i palishëm i mbetjeve. Ministria e Mjedisit në Shqipëri ka bërë të ditur se nuk ishte informuar ndonjëherë për portimin e mbetjeve që dyshohet se janë toksike dhe nuk ka dhënë asnjë autorizim për subjektet dhe lëndët e transportuara. As vendi pritës Tajlanda nuk ka pasur njoftim, e po ashtu as vendet ku ngarkesa ka kaluar tranzit, deklaruan grupet mjedisore Groundwork, Friends of the Earth në Afrikën e Jugut dhe Ecological Alert and Recovery Thailand, që ngritën alarmin. Shqipëria nuk është informuar asnjëherë për eksportin nga eksportuesi, shtetet tranzit nuk janë informuar dhe Tajlanda nuk ka marrë asnjë njoftim. Për shkak të këtij fakti, Maersk po rrezikon përgjegjësinë e mundshme të trafikimit kriminal të mbetjeve. Për këtë arsye, dy anijet e kompanisë Maersk u bllokuan teksa po i afroheshin Afrikës e Jugut. Edhe autoritetet atje konfirmuan se nuk kishin marrë asnjë kërkesë për të miratuar tranzitin. Ndërsa anijet Maersk Kandor dhe Maersk Compton u afruan Cape Townit, Departamenti i Pyjeve, Peshkimit dhe Mjedisit në Afrikën e Jugut tha se kontaktoi Shqipërinë dhe Tajlandën për të konfirmuar informacionin e komunikuar nga organizata mjedisore rrjeti i veprimit të Bazelit se ngarkesa kishte mbetje toksike dhe filloi të gjurmonte anijen në fjalë. Departamenti së bashku me policinë, autoritetin e sigurisë zetare, marinën dhe portin e Cape Town planifikoi të inspektonte anijet, kur ata u ankoruan dhe kontaktuan Interpolin për të ndihmuar Afrikën e Jugut në këtë çështje. Maersk u tha autoriteteve atje se anijet thjesht do të kalonin nëpër zonën ekskluzive ekonomike të Afrikës së Jugut në rrugën e tyre për në Tajland nëpërmjet Singaporit. Grupet mjedisore që denoncuan transportin e mbetjeve thanë se dy anijet Maersk e çaktivizuan sistemin e tyre të identifikimit automatik të transponderave GPS, duke e rënduar kështu pozitën e kompanisë globale të transportit në këtë çështje. Rico Euripidu nga shoqata Groundwork tha se Maersk e pranoi përgjegjësinë. Maersk pranoi përgjegjësitë dhe bashkëpunimin në fshehjen e asaj që do të kishte rezultuar në një shkelje të Konventës së Bazelit dhe në mundësimin e tregtisë palikshme të mbetjeve të rrezikshme, dhe gjithashtu ka shumë të ngjarë që përfundimisht të kishte rezultuar në kontaminim mjedisor me ndikime në shëndetin e njeriut. 40 kontener ishin shkarkuar nga Maersk në Singapore, por janë nisur më 19 gusht drejt Italisë me anijen e kompanisë MSC Maria Saveria. Nga Italia në Durrës do të sillen me një anije tjetër. Shoqata mjedisore BAN i rekomandoi kompanisë së transporteve që të kryente analiza për të kuptuar përfundimisht nëse mbetjet ishin të rrezikshme dhe për çdo lloj mbetjesh bëhet fjalë. BAN rekomandon fuqimisht që Maersk të koordinohet me MSC-n dhe autoritetet e Singaporit për të ndarë mostrat në bordin e anijes së MSC-s Maria Saveria dhe Maersk Kandor, të marra nga dy laborator të pavarur. Sipas BAN, këto teste duhet të kryhen për metalet e rënda, hidrokarburet aromatike policiklike dhe dioksinat përpara fillimit të riadhësimit dhe rezultatet të bëhen publike. E po ashtu kontenerët duhet të kthehen në Shqipëri për të menaxhuar nga autoritetet shqiptare. Në Shqipëri, Prokuroria e Durrësit po heton se si 800 ton mbetje industriale të dyshura të rrezikshme u transportuan nga porti më i madh i vendit pa autorizim. Kompania që ka kryer eksportin nuk pranoi të jepte sqarime për televizionin Klan se ku i kishte marrë mbetjet dhe për çfarë mbetjesh bëi fjalë. Hetimet për të hedhur dritë mbi këtë çështje mund të përfshin edhe Kosovën në bazë të dyshimeve se në kontener mund të ketë edhe mbetje nga Kosova.
90% e zjarreve të kësaj vere kanë qenë të qëllimshëm. Autoritetet thonë se shumica ndizen nga barin për të hapur kullota të reja, ndërsa qarqet më të prekur kanë qenë Gjirokastra, Korça dhe Dibra. Hapja e kullotave, parcelave për ndërtim dhe vetëm pak raste nga pakujdesia janë shkaqet kryesore të vatrave të zjarrit këtë vit në Shqipëri. Drejtori i përgjithshëm i mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, Arben Cara, në intervistë për televizionin Klan thotë se në 90% të rasteve zjarret kanë qenë të qëllimshme. Kemi zjarre aksidentale nga pakujdesia e vet banorëve që mundohem të pastrojmë parcelat e tyre, qoftë të ullishteve, të glurit apo diçka tjetër, por kryesisht mbi 90% e rasteve të zjarret janë vatra të qëllimshme. Kryesisht janë çobenërit ata që shkaktojnë zjarre duke hapur kullotat për baktit, për të hapur dhe një parcel për ndërtuar. Krahasuar me një vit më parë, në Shqipëri janë regjistruar 10% më shumë raste zjarri, duke bërë që gjatë një dite të evidentohen 53 ngjarje të tilla. Situata e zjarreve ka qenë vërtet alarmante. Kemi pasur një 10% më shumë se vitin e kaluar, pra le të themi vatra të shtuara zjarri, 10-15 raste në ditë minimale, por kemi pasur deri në 53 raste zjarri në ditë. Shtat kanë qenë qarqet më problematike. Po marrim zonën e Gjirokastrës, Korçës, Dibrës, Fierit, Vlorës, Qargu i Lezhit, Shkodra, kanë qenë qarqet më me probleme, më me vatra zjarri. Të dhënat e policisë tregojnë se vetëm për muaj ngushtë në rang vendi janë arrestuar 25 persona dhe janë proceduar 40 të tjerë për zjarrdhënie. Janë të shumë të huaj që kanë zgjedhur që të pushojnë në plazhin e Kolemit gjatë këtyre ditëve të fundit të muajit gusht. Ata thonë se zona është e mirë, shërbimet janë vlerësuara dhe njerëzit janë miqësorë. Në ditët e fundit të gushtit, plazhet e Durrësit dhe Golemit janë të mbushura me turistë të huaj. Kjo periudhë e sezonit ka sjell një fluks të madh vizitorësh nga vende të ndryshme, të cilët kanë preferuar Bregdetin shqiptar për pushimet. Bukuria natyrore, deti i pastër dhe shërbimet të përmirësuara kanë bërë shumë turistë të kalojnë ditët e nxehta të verës në këto plazhe. Too many people, to be honest. Në plazh ka shumë njerëz, jam e sinqertë, është hera e parë që vim në Shqipëri, por klima është e mrekullueshme. Un jam nga Danimarka, njerëzit këtu janë shumë të dashur. Na pëlqen shumë klima, por edhe deti. Kemi vendosur të qëndrojmë për 2 javë. Because of the weather, the mostly. E kam zgjedhur Shqipërinë më shumë për shkak të motit, të klimës fantastike që ka. Un jam në veri të Polonisë, nuk kam qenë ndonjëherë në Ballkan dhe kjo është hera e parë në Shqipëri. Ne rrim në një hotel buz detit. Është shumë mirë këtu. Ushqimi na pëlqen shumë, por edhe deti. Që prej fillimit të sezonit veror, plazhet e Durrësit dhe Golemit kanë përjetuar një rritje të ndjeshme të numrit të turistëve. Rritja e numrit të pushuesve ka ndikuar në trafikun rrugor, veçanërisht në zona turistike, duke sjellë një shtim të qarkullimit të automjeteve. Interesin e shtuar të turistëve gjermane konfirmojnë edhe mediat vendase. Sipas tyre, vendi ynë renditet mes 5 më të kërkuarve në internet për të pushuar këtë verë, madje më shumë se Italia. Mbi 93.000 gjermane vizituan Shqipërinë vetëm në 5 muajt e parë të vitit, me një rritje me 22% më shumë se një vit më parë, me të dhëna që pritet të përditësohen për qershorin, korikun dhe gushtin, që kanë shënuar kulmin e këtij sezoni. Interesin e gjermanëve për të vizituar vendin tonë e konfirmojnë edhe të dhënat që japin mediat vendase. E përditshmja Frankfurter Rundschau ka sjell të dhënat e kërkimeve në internet nga qytetarët gjermanë për pushimet e kësaj vere. Surpriza, sipas këtij studimi, është renditja për herë të parë e Shqipërisë në 5 vendet e para, në krah të Turqisë, Kroacisë dhe Greqisë, dhe madje duke lënë pas edhe Italinë. Madje edhe përditshme gjermane që hap shkrimin e saj me këtë renditje e quan Shqipërinë një surprizë. Në shkrim thuhet se Shqipëria është duke u konfirmuar si destinacion pushimesh. Në krahasim me vitin e kaluar, vendi ynë ka pasur një rritje me 100% të interesit të gjermanëve. Gazeta gjermane bën edhe një renditje të 10 vendeve që duhen vizituar në Shqipëri. Nga qytetet veçohet Tirana, Berati, Gjirokastra, Shkodra dhe Korça. Në Bregdet sugjerohet Saranda dhe Dërmiu, Palën Mënjanë dhe Luginën e Vjosës, Kanionet e Osumit dhe Liqen në Prespës. Një i ri kreu një sulm me thik në një turm në qendër të Solingenit. 3 persona humbën jetën, 5 të tjerë mbetën të plagosur, ndërsa policia ka arrestuar një të ri si të dyshuar të kësaj ngjarje. Nuk përjashtohet dhe pista e një sulmi terrorist.
Tre persona humbën jetën dhe 5 të tjerë u plagosën në një sulm thik në sheshin qendror të Zollingenit në perëndim të Gjermanisë. Ngjarja ndodhi rreth orës 21:45 teksa mijëra persona ndodheshin në shesh për të marrë pjesë në aktivitetet e organizuara nga autoritetet lokale me rastin e 650 vjetorit të themelimit të qytetit. Ky filmim tregon trupat e viktimave të mbuluar në vendngjarje pas ardhjes së ambulancave dhe policisë. Të vrarat janë dy djem dhe një vajzë, të cilët dyshohet se kanë qenë në shenjestër të sulmit. Policia arrestoi një të rrisi autor të dyshuar për sulmin. Ai u arrestua në banesën e tij jo shumë larg sheshit, pasi dëshmitarët njoftuan policinë. Mediat gjermane njoftojnë se arrestuari është me precedent penal. Nuk përjashtohet mundësia e një sulmi terrorist, por policia pritet të jap detaje pasi ta marrë atë në pyetje. Kancelari gjerman Olaf Scholz dënoi sulmin dhe kërkoi dënimin më të ashpër për autorin. Këngëtari i njohur grek Konstantinos Argyros është rikthyer në Shqipëri me dy surpriza për fansat e tij. Ai mbajti mbrëmë një koncert në stadiumin Selman Stërmasi në Tiranë dhe sonte do të performojë në lokalin e njohur Sin në Green Coast. I'm so happy and excited that I'm coming in Albania for two concerts in a row. Këngëtari grek me famë botërore Konstantinos Argyros, një prej më të preferuarve edhe për shqiptarët, u rikthye të premte në Tiranë. Ai mbajti një koncert në arenën e Spektapolis në ambientet e stadiumit Selman Stërmasi në kryeqytet bashkë me orkestrën e tij që ndje kudo. Për publikun kryeqytetas dhe jo vetëm, erdhën këngët më të bukura të repertorit të tij, të njohura gjerësisht në vendin tonë. Por këngëtari disa hiteve nuk do ta mbyll me kaq turin e tij në Shqipëri. Mbrëmja e sotme do të kulmojë me një performancë spektakolare edhe në lokalin e njohur Sin në Green Coast. Një surprizë nga Sin për pushuesit që kanë zgjedhur të kalojnë në këtë resort pushimet e verës, por jo vetëm. Mundësinë për ta ndjekur Konstantinos Argyros në Sin Green Coast do ta kenë të gjithë ata që duan të dëgjojnë live repertorin e tij të pasur. I njohur si një nga këngëtarët më të suksesshëm grek të gjeneratës së tij, Konstantinos Argyros vjen për herë të dytë në Shqipëri pas koncertit që ai mbajti në janar të vitit 2023 në Tiranë, i cili u ndoq nga një publik i gjerë. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe ju kujtoj se edicioni i radhës është në orën 15:30 minuta. Deri atëherë, miru pafshim.